Sot të shku në Shkup protesta për lirimin e Hashim Thaçit. Unë ola shtë në punë pe priti dhe në zem guta po shkoj në bas. E që këtë djali i di unë se kom pa kur, erdhëm për shëndeti edhe më foli. E jaran ka po mjeti mu. A, po në telefon, Facebook, po. Ha? Telefon, kom po, Facebook. A po më shena ikona? Po, A po foli keqa mi? Ja, shumë mirë. E, a po merr në i sen këtu, a po shtin në i sen këtu? Po të bëhë, keq se ki, ki me veni, ki mirë, me rregull. E fali, a i martu hala? Po. E shë që hala, ma jaran pas në që këtu që martu. Tashtim, këton për bëjmë shembull këtë film, merrni mësimin ju tjerët ma të vjetër, A, po mos ta ato zë, të që që ka keni burrë, shumë po me rrugë drejt, kej. me vend. Qëre i rive interesojnë fjalë fetare, kombëtare, fjalë të mira. E vërtetë, E ju të ja. vjetët e keni lëshu pritën, veç jep një fjalë dhe i praheq. Qëre këtë qysh e E marr. vërtet, o gjë. Edhe tash dola daje pas në jezersit e ka. Po, e vërtet, o. Hajde, selam aleikum.